kishte disa epitete ose nofka. Një ndër to ishte Sirajan Munira, pishtari ndriçues. Pastaj kishte epitetin Emin, i sinqerti besniku. Kishte pra këto epitete sepse ishte i njohur në këto epitete, sepse ishte pishtar ndriçues, sepse i mësonte njerëzit që të drejtoheshin drejt rrugës së drejtë, pra sirata al-mustaqim, që ne si besimtar, si musliman, pra kur falim namazin, themi ihdina sirata al-mustaqim. Në 5 kohët namaz ne kërkojmë Zotit me na udhëzu edhe me na forcu në drejtim të udhëzimit pra. Siç ishin pra banorët e shpellës që Zoti u ashtoi edhe më shumë udhëzimin atyre në historikun e Ashabul Kefit dhe Rekinit. Pastaj Zoti Madhreshëm e çoi këtë Resulullah si pra arsalnaka rahmatan lil alamin, pra wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, pra si mëshirë për mbar njerëzimin. Pra nuk ishte Muhammed i dhunës, nuk ishte Muhammed i imponimit, la ikraha fi din, në Islam nuk ka dhunë, nuk ka imponim. E pikërisht kjo e shton dashurinë e ndjekësve të Islamit të pastërt, që të vazhdojnë këtë rrugë sa më drejtë, sepse Islami është vetë i pastërt. Pastërtia e Islamit është shumë e madhe. Inna Allah yuhibbu at-tawabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah i don ata që pastrohen dhe që pendohen. Islami thret në pendim, Islami thret në sinqeritet. Kështu thriste edhe Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Edhe ata arab që jetonin në periudhën e ignorancës dhe i kishte kaplu ignoranca, mosdia e madhe, i thiri që të pendohen dhe të kthehen në syt e realitetit. Pra, ta shohin këtë botë me syrin e imanit, me syrin e besimit. Ashtu sikur fëmia i vogël që lind besimtar, që lind pra me fitrën e pastërt, natyrshmëria e pastërtia e fëmisë. Ashtu dhe besimtari, edhe shembulli Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai ishte i mirë me të moshuarit, me të rinjt, ishte i mirë pra me të gjithë, sille i mirë. Dhe kush është më i mirë për jush? Kush është më i mirë për nesh? Pyetën ja Resulullah, tha më i miri për jush është ai që husnul khuluqi, pra ai që ka moralin, ai që është i sjellshëm, ai që është i ndershëm, pra e ka sjelljen e hajrit. E jo subhanallahu, na ndodhësh njëri ndoshta me reputacion ose njëri që fal 5 kohët namaz, si ulesh një kafe, një çaj të pish me ta, me intriga, me prapavia, me fjalë cinike. Zoti na ruaj, nuk i takon ky fjalor, ky zhargon, nuk i takon mu'minit, besimtarit. Dera e mu'minit është dera e xhenetit.